kur gjithçka ishte gjelbër, është shfaqje izraelite e cila u vatë të premte mbrëma para publikut kosovar në teatrin e qytetit të Prishtinës Dodona. Trupa izraelite performoi në kuadër të edicionit të 5 të festivalit të teatrove të kukllave. Aktorët e shfaqjes pas performancës së tyre treguan ndjenjen që kishin në skenë. It's great. Audienca në Kosovë është e mahnitshme dhe unë ndëgjoja fëmijët dhe të rriturit duke bashkëbiseduar dhe ishte shumë interesante për mua. I think that the children for me are like adults. Unë mendoj se fëmijët janë sikur të rriturit dhe mendoj se ata e kuptojnë problematikën sikur të rriturit. Prandaj duhet të jenë të përgjegjshëm për veprimet dhe vendimet që i marrin. Children can understand it. Ndërsa fëmijët me interesim të madh kanë shikuar shfaqjen, ku përmes gjuhës së trupit dhe veprimeve skenike të aktorëve kanë kuptuar shfaqjen e dhënë pa fjalë. Ka pëlqy shfaqja? Po, shumë. Çka ka pëlqy më shumë shfaqja? Më së shumti kur ka ardha i plakën, pa këmbë dhe ka dashur me hip. Ndërsa drejtori i teatrit Dodona, Agron Shala, ka treguar më shumë detaje rreth festivalit 4 ditor, i cili përfundoi të shtunën mbrëmë. Është edicioni 5, nuk është festival garus, është revial, qëllimi është më njoftu me trupat, mi këmbi përvojt për njëri tjetrit, edhe thjesht me mësu diçka se dhe trupat e ua kanë që ka me mësu prej Dodonës më jyrin se si vepran. Gjatë këti edicioni janë dhënë gjithsej 7 shfaqje nga trupat të njohura. Pjesëmarrës në këtë edicion që nuk ishte i karakterit garues, ishin trupat nga Kosova, Shqipëria, Franca, Kroacia, Turqia dhe Izraeli. Festivali i teatrove të kukllave është mbajtur në patronatin e kryetarit të komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti.